Përshëndetje. Uroj që kjo video t'ju gjejë të gjithë dhe mirë. Sot do të flas për një temë shumë interesante që besoj në një mënyrë apo një tjetër na intereson të gjithëve, sidomos ne që jemi në fushën e biznesit. Nuk ka rëndësi nëse jeni në një fazë, në fazën fillestare të biznesit tuaj, nëse jeni në një fazë që ndoshta keni 10 vjet që keni ngritur biznesin tuaj, apo ndoshta keni një biznes goxha të stabilizuar dhe gjithçka po shkon mirë. Ajo që dua t'ju flas sonte është për social media. Është një term që dëgjohet jashtëzakonisht shumë, por mendoj se me evolimin dhe mënyrën se si zhvillohet, është gjithmonë shumë e rëndësishme që të qëndrojmë në këtë linjë. Pasi siç e dim, social media nxjerr gjithmonë algoritme të reja, nxjerr forma të reja se si marketerët, por gjithashtu edhe bizneset, sepse marketimi bëhet për bizneset, të mund të përparojnë dhe të mund të përdorin këto teknika për të gjeneruar më shumë dhe për të qenë më të suksesshëm. Ajo të shfar unë dua si fillim të diferencoj është që shpesh marketing Facebook-un, një nga platformat që sot po bëhet nga më të fuqishme, shpesh ne e perceptojmë si një platform shitje. Ndërkohë që në të vërtet duhet të bëjmë një diferencim se mes Facebook-ut dhe Google-it. Facebook-u në të vërtet është një platform shumë e mirë marketimi, ndërkohë që Google-i është një platform shumë e mirë shitje. Pse e bëjmë të diferencim? Sepse kur flasim për Facebook-un si platform marketingu, do të thotë që aty asnjë njeri, domethënë shumë rrallë ndodh që dikush futet dhe kërkon për të blerë diçka. Gjithçka që bën një Facebook user është që futet dhe në fakt do të socializohet. Dhe mënyra se si shkon deri tek procesi i shitjes është nëpërmjet reklamave apo nëpërmjet ndjekjes që mund t'i bëjë një faqe, që në një farë mënyre ka qenë ajo faqe që ka arritur tek ai dhe jo ai vetë në mënyrë të vullnetshme. Ndërkohë që Google është një platform shitje nga ana tjetër për të bërë diferencimin, sepse në të vërtetë të gjithë ne që futemi për të kërkuar diçka në Google, futemi pikërisht për atë gjë. Futemi për të kërkuar një how to, futemi për të parë një produkt që ndoshta kompjuteri është ngadalësuar, atëherë si mund ta përshpejtoj, çfarë mund të blej. Futemi për të blerë një kompjuter, për të parë dhe për të krahasuar telefonat e fundit dhe llojet e fundit të telefonave në mënyrë që të shohim se si duhet ta bëjmë blerjen tonë. Pra, në Google vazhdimisht është ai blerësi i cili është në procesin e blerjes së tij. Ajo pse dua ta përmend këtë fakt është sepse shpesh ne harojmë këtë gjë. Dhe mënyra se si organizojmë të gjitha reklamat dhe fushatat e marketingut nëpërmjet Facebook-ut është duke perceptuar atë si një formë shitje. Prandaj sot dua t'ju tregoj ca teknika shumë interesante se si ju mund të rrisni interaktivitetin dhe të përdorni platformën e Facebook-ut si një platformë për të marketuar dhe më pas për të konvertuar ndjekësit tuaj në blerës. Është shumë e rëndësishme që nëse jeni një biznes dhe keni kontraktuar një kompani dhe një agjenci marketingu që të merret me social media, me të gjithë kanalet tuaja të marketingut, por në këtë rast po marr Facebook-un, është shumë e rëndësishme që të bëni vazhdimisht një kontroll, sepse suksesi i media sociale dhe fushatat e marketingut apo kontenti që krijohet në media sociale, jo të mëzëshmërisht matet nga sasia e postimeve që bëhen përgjatë ditës në këtë rjetë sociale. Çfarë dua të them me këtë? Sepse shpesh agjencitë e marketingut mënyra se si e shesin pikërisht shërbimin e tyre është duke ofruar një sasi postesh që do bëhen përgjatë ditës, përgjatë javës, përgjatë muajit dhe pastaj gjithçka që bëjnë është se thjesht përsërisin në një mënyrë të mërzitshme do thoja, postime që lidhen me brandin tuaj, por që më shumë është një mënyrë e të bërit për të plotësuar atë sasinë dhe numrin që ju kanë premtuar se sa në të vërtet japin dhe shtojnë një vlerë. Për ta vërtetuar këtë mjafton që nëse jeni një nga këto biznese të shkoni në llogarinë tuaj dhe të shikoni që postet e fundit që janë postuar, sa like kanë, sa share, sa komente. Kjo pikërisht përcakton dhe cilësinë e kontentit që ju krijoni për audiencën tuaj. Social media nuk është thjesht marketingu, Facebooku në këtë rast, nuk është thjesht një platform që ti thjesht prodhon content për ta mbushur faqen. Asnjëherë mos harroni se pse prodhoni këtë content. Dhe shumë e rëndësishme që
të fokusoheni tek analitika e audiencës tuaj. Pavarësisht se çfarë lloj biznesi jeni, gjithmonë reklamat e Facebookut dhe mënyra se si prodhoni kontentin tuaj mund të optimizohen. Nuk është e thënë që fakti për shembull që mund të jeni një kompani hidraulike, ju nuk mund të gjeneroni klientë shumë pa bërë reklam. Është shumë e rëndësishme të mendoni se si mund të krijoni fushata që në fillim të rrisni dhe organikisht audiencën tuaj. Reklamat janë një fluks që vjen në një moment sepse ti paguan dikë të ta sjellë këtë fluks dhe mund të bësh një tërësi shitjesh në një moment të caktuar që bëhet pikërisht këtë Facebook ad, por kjo nuk të garanton asgjë në afat gjatë. Në qoftë se doni të diferencoheni në treg, atëherë gjithçka që duhet të bëni është të mendoni se si të mund të gjeneroni content për audiencën tuaj dhe ky content vërtet të qëndrojë në mendjen e tyre dhe t'i bëj ato të qëndrojnë në platformën e Facebookut dhe në këtë rast në fanpage-in që ju keni krijuar për biznesin tuaj. Ajo të shfar unë do t'ju shpjegoj sonte është një tjetër, është një teknik e re që gjithmonë më shumë po bëhet shumë populore, që është përdorimi i videove në për platformat tuaja dhe në këtë rast për Facebook, por edhe për YouTube. Pavarësisht se çfarë lloj biznesi jeni, është e vërtetuar tashmë nga të gjithë studimet që janë bërë dhe nga duke studiuar të gjitha analitikat në mediat sociale, është vërtetuar që videot e rrisin me 18 herë më shumë ose 1800% shikueshmërinë e kontentit tuaj, sepse videot nxisin që të ketë më shumë interaktivitet me audiencën. Sugjerohet që për videot e Facebookut të mos jenë shumë të gjata, të mos jenë, ku diun, 10 minuta, 12 minuta, sepse është vetë mënyra se si një Facebook user sillet, cila është psikologjia e tij, kur futet dhe përdor pikërisht Facebookun. Gjithë mënyra, forma e tij e sjellje është scrolling, scrolling, scrolling. Dhe ju mund ta vërtetoni vetë që nuk ndaleni për shumë kohë në një video në Facebook që të ta shihni për 10 minuta të tëra. Sepse vetë mënyra se si është i krijuar Facebooku është përveç se është vizual, dhe përveç se, do me thënë, ne si përdorues e kemi mënyra se si e përdorim është në mënyrë të shpejtë, dhe më shumë e marrim informacionin vizualisht dhe e përfithim, po kaq në mënyrë të shpejtë. Kështu që videot sugjerojnë që të mos jenë më shumë se sa 1 minutë apo 1 minutë e gjysmë të gjata. Kur vjen puna tek videot me të gjithë personat që kanë folur dhe që edhe vetun përpara se të nisja këtë kanal në YouTube dhe më thoni që bëj video, bëj video, videot janë shumë të rëndësishme. Videot sot janë have the power, kanë atë fuqin për të shndëruar gjërat. Dhe në fakt, kuptojnë që ekzistojnë ca komplekse brenda nesh që na bën të mos shkojmë te kjo e videove. Janë tre gjëra kryesore që na ndalojnë ne të bëjmë video. E para është nuk kam kohë të bëj video, që do thotë dikush që ka biznesin i duket sikur koha e tij është shumë e ngarkuar që të mund t'i futet të gjithë mënyrës procesit të bërit një videoje. E dyta është që nuk di si ti bëj videot. Më thënë, i duket procesi shumë i komplikuar që pa tjetër duhet të kem një ekip, duhet të kem të gjitha pajisjet e nevojshme për të bërë video, duhet të kem dikë që ti editoj videot, dhe e treta është që nuk më pëlqen si dukem. Në fakt, kur bëhet fjalë për biznes, ne harrojmë diçka shumë të rëndësishme që askujt nuk i intereson si dukemi ne. Dhe kjo është e vërtet. Unë do doja të pyesja dikë që merret me biznes që a do kishte turp që ti flas klientit të ti për atë që ai ka ekspertizë dhe di ta bëj mirë, sepse përderisa ka një biznes do të thotë që ka një lloj ekspertize në atë që bën. Mund ta ketë pasion, ka vite eksperiencë me të cilën merret dhe sigurisht që supozoj që ta njoh atë që bën. Dhe a do të kishte turp një business owner, dikush që ka një biznes, domos nëse është në fillimet e tij të flas për biznesin e tij? Sigurisht që jo. Dhe videoja nuk është asgjë tjetër veçse një ekran ku ti thjesht mund të shprehësh veten tënde, ekspertizën tënde, të ndash eksperiencën tënde me ata të cilët pas atij ekrani nuk janë gjë tjetër veçse klientët e tu. Thjesht probabiliteti është që të kesh shumë më tepër klient për të folur sesa në
Në çfarë do lloj eventi të përditshmëritës të mundshme që mund të jesh aty jashtë apo të mund të kesh një kontakt të drejtë për drejtë fizik? Media tradicionale, marketingu tradicional shpesh përdor dhe ekranin. Sot ne nuk kemi nevojë për një ekran televiziv për të bërë të dukshëm. Nuk kemi nevojë për një skenë që të na ofrojë dikush tjetër për të bërë të dukshëm. Skena është thjesht një video larg. Dhe pse video? Sepse video ka imazhin, ka movement, ka lëvizshmërinë, ka emocionin dhe e bën shumë reale gjën. Është shumë e rëndësishme që kur të krijoni një video, të ndiqni teknikën që quhet formula 3x3. Çfarë është formula 3x3? Formula 3x3 nuk është gjë tjetër vetëse kuadrati i tre kategorive të videove që janë why, how and what. Pse, si dhe çfarë. Kuadrati why është për të ndërgjegjësuar personat mbi atë që ti bën. Gjithmonë është e rëndësishme të fokusohemi të kemi një pse pas gjërave që bëjmë. Nuk mjafton që thjesht dua t'i bëj sepse dua të kryej biznes. Dua t'i bëj sepse dua të kem klient. Këto janë the outcome. Pseja juaj është ajo që i bën klientët tuaj të jenë aty. Çfarë është një pasojë? Dhe kur themi video why, është një mënyrë që ti lësh klientët e tu të dinë, ti vësh ata në dieni se kush fshihet pas gjithë këtij biznesi dhe asaj që ti bën. Krijon kredibilitet, krijon besueshmëri. Do me thënë, ti ju jep një arsye pse e bën këtë dhe i fton ato të bashkohen kësaj arsye. Një biznesmen që kishte ngritur një biznes prej 15 vitesh dhe krijonte vazhdimisht content në social media, kishte vendosur që në një moment, në një video të mund të realizonte një video e shkurtër, diku tek 2 minuta ndoshta, dhe të shpjegonte se pse kishte filluar ta bënte pikërisht të biznes. Sa vështirësi kishte arritur dhe kishte hasur ai përgjatë këtij procesi. Dhe çfarë e bënte biznesin e tij të kishte sukses dhe të qëndronte në treg. Dhe ishte pikërisht kjo video që kishte shitur shumë më tepër se çdo post apo çdo promovim tjetër që ai kishte bërë në Facebook më përpara. Dhe nuk e kishte promovuar. Ishte thjesht një video që njerëzit e kishin parë, e kishin ripar, e kishin shpërndar, e kishin komentuar. Sepse ne harrojmë diçka. Që në radhë të parë jemi njerëz dhe personat që janë klientët tanë aktual apo potencial, janë po ashtu njerëz. Janë po ashtu njerëz që duan të trajtohen si të tillë. Siç e kam thënë edhe më përpara në një nga videot e mia, nuk duhet të mendoni se çfarë të shesim. Ajo që duhet të mendoni është se si kjo që ne shesim i ndihmon të tjerët. Dhe ky është mentaliteti që të kuptosh që ti je njeri dhe për të ngritur çfarë do që ngre, bashkëvepron dhe ndërvepron me njerëz. Dhe kjo vërtet që bën një breakthrough, do të thënë është një thyrje brenda vetes për të kuptuar diçka dhe për të parë gjërat në një perspektivë komplet tjetër. Videot e dyta, lloji i dytë i videove, pra ishin se si, how. Nga të gjitha statistika tregohet se përqindja më e lartë e asaj se çfarë shkruajnë, çfarë shkruajnë njerëzit në Google kur kërkojnë diçka është how to. Dhe këtë tashmë e dim të gjithë e kemi dëgjuar një forma një tjetër dhe nëse se kemi dëgjuar dhe ne vetë, kur duam të mësojmë diçka dhe të kërkojmë diçka, kërkojmë how to. How, videot how na tregojnë një proces. Dhe pse është faza e dytë? Është pikërisht kjo why, që të drejton dhe të tregon se si më vonë. Pra në qoftë se unë ndaj eksperiencën time se pse e kam ngritur një biznes, faza ime e dytë është se si a dola të ngrej këtë biznes. Në qoftë se unë them që unë fillova një biznes mbi në real estate për shembull.
sepse unë e kisha pasion të shes, unë e kisha pasion të merrem me njerëz, kisha pasion të sepse e shija këtë si një potencial shumë të madh tregu. Atëherë pyetja tjetër që duhet i përgjigjem është se si. Pra ti duhet i lësh të kuptosh klientët e tu se si ndodh procesi. Nëse keni një produkt për shembull që po marr rastin e një kompanie hidraulike sepse kam pasur një person me cilin nisa të punoj në lidhje me këtë projekt dhe nëse jemi te ky shembull, kemi një kompani hidraulike ku ne ndajmë se pse e kam nisur këtë, pse është i rëndësishëm klienti për mua. Ndoshta duhet kemi parasysh shumë gjë që është vërtet bazike, që kur flasim për video why, video pse dhe video si, nuk duhet të shesim. Do të thoj që ti nuk i thua blik të sepse, por ti do të mendosh më shumë se si të mund të shtosh vlerë. Dhe te këto video how, për shumë mund të tregosh procesin se si këto elektroshtëpiakët për shembull apo pajisje hidraulike se si instalohen. Dikush që do të blejë një pajisje hidraulike, jam shumë e bindur që i intereson procesin. Më shumë se sa thjesht ta blejë dhe pse do ta blejë në fund të fundit, çfarë i diferencon produktin tënd nga produktet e tjera në treg? Videoja se si e nxit atë që të kuptoj procesin dhe ta ketë të lehtë ta implementoj. Kështu që është më pranë ti si produkt apo si shërbim. Dhe faza e tretë, për të mos u zgjatur shumë te kjo, është what. Kjo është faza e konvertimit në shitje. Why, ritëndërgjegjësimin. How, si, konsiderimin, që do të thotë klienti juaj e merr në konsiderat atë që ju propozoni, dhe what është ajo çfarë ju do t'i shisni. Pra është një funnel. Jo të gjithë, do me thonë mund të ketë kaq persona të cilët janë aware, janë të ndërgjegjshëm për atë që ti prezanton, do ketë kaq persona që do interesohen për how, dhe kjo hall ka fundit e funnelit është pikërisht ajo hall ke klientëve tuaj. Është ajo hall ku ju pikërisht të gjeneroni shitjet. Por asnjëherë mos kaloni dy hallkat e tjera. Siç e thash, nuk duhet të harrojmë që pas atij ekranit janë njerëz të cilëve ne duhet t'ju flasim. E pas atij ekranit janë njerëz për të cilët ne duhet të kemi mentalitetin jo çfarë t'ju shesim, po si mund t'i ndihmojmë me atë që ne shesim. Ti mund të punosh me 10 klientë. Ja dole që ti kesh këto 10 klientë. Për shembull, nëse je një menaxher, social media manager, ke 10 klientë. Arrite ta bësh marketingun shumë mirë që këto 10 klientë mund të punojnë me ty. Por, nëse me këto 10 klientë ti nuk ofron një shërbim ekselent, që vërtet ato të marrin vlerë nga kjo që ti bën, vërtet ato të kenë një rezultat që nuk e mendoni se mund ta kishe duke punuar me ty, atëherë nuk ka rëndësi shifra. Ti nuk e bërë një punë të mirë. Prandaj, edhe një herë për të përmbledhur, është e rëndësishme që të punoni me mentalitetin e duhur dhe mos nguroni që të krijoni një content që i sjell klientët tuaj më afër jush. Të jeni real, nuk keni pse të jeni perfekt, por të jeni ju dhe të shprehni arsyen se pse e bëni atë që bëni, në mënyrë që ata njerëz të cilët mund të punojnë me ju të identifikohen me këtë arsye dhe të mund të duan të punojnë dhe të bashkëveprojnë dhe të blejnë atë që ju shisni. Por gjithmonë duke pasur mentalitetin se si t'i ndihmoni këto njerëz, që janë dhe klientët tuaj potencial. Është e rëndësishme që të dyja palët të marrin kënaqësi dhe të jetë një win-win situation. Këto ishin disa nga këshillat e mia për sonte. Uroj që vërtet pasi keni dëgjuar të mund të mendoni se si të mund
të stabilizoni dhe të kryoni një strategji të re për biznesin tuaj, dhe kjo jam e sigur që në qëse do të instaloni, vërtet do të siel gjenërime dhe do të siel komplet një another way of thinking në atë që ju po bëni dhe në mënyrën se si po e bëni. Do një herë, jo do mos do shmërish duhet të investosh shumë para për të bërë gjërat të mëdha. Mjaftojnë ca ide të mira, të sinqerta dhe duke pasur në kokë the right mindset, mentalitetin e duhur. Që ju përshëndes. Dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim për më shumë video të ngjashme që kanë synim t'ju ndihmojnë në eksperiencën tuaj, në rritjen tuaj të biznesit dhe pse jo edhe në ndërmarrjen e iniciativave të reja në një të ardhme të afërt. Ju përshëndes. Natën e mirë.